Nëse Mauricio më traston mua, a duhet ta falun? Jo, vetëm në dasëm. Do iki fare. Mos qesh ti. Doja ta putem në pus. Ta mbyllim? Unë jam fillar. Po. Përshëndetje, na mirë se vini në kanalin tim. Fillar 1, 2... 3. Përshëndetje. Prit, të dyja një kostisht. 1, 2... 3. Përshëndetje. Përshëndetje, na mirë se vini në kanalin të Adisës. Po duhet ta ngrësh pak sorry. Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin e Adisës. Okej, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se jeni rikthyer në një tjetër video këtu te kanali im, që sot kam të ftuarën më të kërkuar të javës, që është Mia. Mia, mund ta kemi vëmendjen tuaj të lutem? Atëherë, që ne të fillojmë edhe të komunikojmë me njerëzit, duhet që ti të shikosh drejt. Edhe duhet, jo, këto gjërat mos i merr me dorë, thjesht shiko drejt. Çfarë do bëjmë ne? Ke ndonjë ide? Do rrim dhe do bëjmë videon. Do bëjmë videon, po çfarë do bëjmë sot? Fillimisht thuaj njerëz si jeni. Si shkon, si e ngaloni, me shëndet. Mirë, okej, okay, i bëm për shëndetje. Të uroj të jeni të gjithë mirë. Dhe në videon e sot me, si që a thash, kemi Mian. Edhe Mia do të na tërgoj shumë gjëra, me qënë se ju më keni shkruar kaq shumë për Mian. Fillimisht Mia më tërgo pak. Ri mirë tani, të lutem. Më trego pak çfarë jemi ne të dyja? Një vlogere, thot Mia, ngrije zërin. Vlogere! Çfarë jemi, mo? Jemi shoqe, jemi motra. Çfarë jemi ne të dyja? Jemi komshije. Jemi shoqe. Jemi shoqe. Pra unë dhe Mia të dyja nuk kemi asnjë lloj lidhje gjaku, por jemi shoqe shumë të mira. Me Mian, edhe me të gjithë familjen e Mias, edhe me motrën, edhe me mamin, edhe me babin. Mia, pse ke ardhur në Tiranë? Sepse Mia sot është tek shtëpia ime. E, kam ardhur që të rri shumë ditë këtej dhe të flë. Dhe të flësh këtej. Po pse do ti të rri shumë ditë këtu? E se unë kam qenë Tirana. Tirana ka qitë ato gjyra se ndë mira, ka Gjambo. Ka Gjambo? Tjetër, qa ka edhe të do shkejmë në Gjambo. Po që do bërmë në Gjambo? Do marrim gjëra për fëmijë. Gjëra për fëmijë. Okej, okay, tani. Jo darkën. Jo darkën, darkën do blejmë në, jo në Xhambo, s'blej darka në Xhambo. Tani, njerëzit e diti çfarë kanë bërë te Instagrami im? E ke ndonjë ide? Kanë bërë disa pyetje për ty dhe ne sot do t'i marrim të gjitha pyetjet me Mian dhe do t'i përgjigjemi, do të shikojmë se si një fëmijë, sa vjeç je ti Mia? 5. Se si një fëmijë 5 vjeçar përgjigjet disa gjërave serioze dhe jo serioze lidhur me jetën, ashtu, qetësohemi. Po para se të fillojmë me pyetjet, e nxjerrim frymën. E marrim. Po, e nxjerrim. Tani jemi mirë. I mblodhi të gjithë energjitë e tua. Po. Okej, okay, hajde pak këtu më afër meje. Para se të fillojmë me këto pyetje që ju më keni shkruar, të gjitha pyetjet janë për Mian. Unë do trajtoj me Mia një bisedë shumë interesante që është... Na vjen që i gjumë? Aha. Okej, okay, po forca, pastaj në bazë video do flëm që... Po do shkëm të Xhambo! Po, arrova, më falj, arrova, ke drejt, nuk do flëm si do shkëm të Xhambo. Tani, Mia, na trego pak, sepse Mia para disa ditësh ka kaluar një periudhë shumë të keqe. Çfarë ndodhi, Mia, me peshkun tëndë? Vdeku se babi lau atë të akërrumin e peshku dhe peshku vdeku dhe unë nxorra në balkon që të tha eshte. Do me thënë, babi Mias ka larë akuariumin dhe njërin peshk e haroi jashtë edhe vdiq. Gordhi. Po. Edhe ti u mërzite? Edhe rigjona shi qau. Edhe motra Mias qau. Po ti u preke nga kjo histori? Po, shumë. Qave ti? Shumë. Ishte e dhimshme? Shumë. Shumë. E ke marrë veten tani? Po. E ke kaluar si dhimbje? Po. Okej, okay, kjo ka rëndësi. Mirë, kjo është një situatë ngushëllime mia për peshkun? Po. Tani kalojmë në tema më të bukur, a si mendon? Mirë. Dakor. Ti rikthem mia zbusqeshjen. Rëmia arrit çik më drejt, edhe vazhdoj me pyetjet. Pyetja e parë për mia është, mia, ku e ke dhëmbin e parë? Këtë. Po. Që se ke aty? Mami po mbyll të derën të Tereza. Hop, e mbylli mami. Edhe unë rash, kur isha e vogël, rash
Mos të edhe mbi dhe i kuprilesh dhe ja Kandali Po nga reti? Nga repa mirë Nga karoza Nga karoza po shpat A unë më tunde me tunde me tunde me Tunde shumë U tunde shumë edhe re nga karoza oh. E mirë Edhe të ratë dhëmbi aty Vazhdojmë me pyetjen tjetër O mija je në kopësht apo në shkoll? Në shkoll Nuk je në shkoll, pse gënjen? Në kopësht Okej, je në kopësht, mija është në kopësht A ke provime ti atje në kopësht? Kam shumë se i kam në doshte Atje shumë i kam ruatur Se ti të regon njëzve Si unë i kam bërë Po, bravo Kër isha në kopësht i kam bërë Edhe kër isha në vogël Po, tani, okej, të lumë që i ke bërë Edhe kër isha me vogël që Po, me vogël Po, ke kopjuar ndo njerë në provime? Po Ke kopjuar? Po Si ishte të kopjosh, omja? Shumë fesh për të trishtuar Ishte për të trishtuar, okej, okay, kalem të pyetja tjetër Po, kjo që thot? Kjo thot, qëfar me ndonë Mia për dashurin e gjyshërve? Shumë mirë është dashuri e bukur ajo e gjyshëve. Këto më shumë mija nga gjyshit, ata nga mami apo ata nga babi? Nga të dy. Të dy, bravo, të dy do, si imra ime. Po ata po të shikojnë. Po shpirt, vazhdojnë. Jo, nuk të kam bërje shumë e bukur, je si dritë. Mija, ke ti ndonjë një shok të ngusht? Po. Kush është shoku jo ti ngusht? Gjumë është Tuqja. Tuqja? Tuqja, Oli Kusht të përqen nga këta qunat më shumë? Ektapjua Ektapjo? Ka dy emra Tuqja dhe Ektapjo është i mirë kërë? Po Po mirë ta e bëj një pyetje unë që vajzar Se nuk na dhe gjoj njeri Do doja ta kishe të dashur ti këto e Ektapjo? Doja ta pute në pus Doja ta pute në pus Doja ta pute në pus? Qëfar me ndonë Mia për Edi Ramën? Shumë gjërat të mirë Gjërat mirë, njëti kush është Edi Rama? Edi Rama është na urdhërone Qa të urdhërone ai ty? Që na urdhërone të vuri maskat Të vuri maskat? Mos qesh ti Do iki fare Po kutoj Po zot, hajde Po mirë, je shumë e zgjuar, unë prandaj qesh, se ti je shumë inteligjente Ha, vazhdo me pyetjen tjetër, u riktheve Pyetja tjetër është, kush është ëndra jote, Mia? Ëndra ime është u të kemë shërbëtor vajza Të kemë shërbëtor vajza? Po Edhe qëfar të bëjnë ato vajzat për ty? Një të mlaj gëmë, një të mlaj fëtyre, një të mlaj buzët Një të më bëj toalet Po, ti kesh këshën dispozicionët? Po kështu për robat, apo i merë vetë robat? Jo, i thëmë atyre. I thua atyre, okej. Kush është pyetja? Pyetja tjetër është, Mia, do të bësh youtuber ti, vlogere? Aha. Të pëlqen si profesion? Po kush është pyetja? Ja këtu, Albiona. Po? Po që thot? Thot që, a do të bësh në njërë vlogere ose youtuber? Sigurisht, Albiona. Ne jemi në makinë tani, shihemi sërish sepse në shtëpina u fik bateria kamerës, sa e karikuam, edhe pastaj u bëm vonë për të shkuar në një dyqan lodrash, që vendosëm unë edhe Mia, që ja kisha premtuar Mijës edhe sigurisht që do ta mbaja premtimin deri në fund. Mia, çfarë po bën? Kjo është makina ime. Po, kjo është makina e familjes së Mijas. Mia po pastrohet ndërkohë po bëhet e bukur që ne të vazhdojmë videot edhe pyetjet që kemi lënë përgjysëm. Apo jo? Okej? Okay. Atëherë, Mia, më dëgjo me vëmendje. Po. Kemi 5 pula. Edhe ti i gjuan njërës pul me gur. Sa pula ngelen? Kaq. 4 ngelen? Po këto nuk kanë frikë, nuk ikin këto? Po ikën. Nga guri kur i gjuan ti kësaj, ikin dhe këto të tjerat apo jo? Ikën. Ikën gjitha? Sa pula ngelen? Asnjë. Bravo. Tani pyetja tjetër, Mia. Nëse Mauricio më traston mua, a duhet ta falun? Ja. Çfarë është trastia për ty? Kur
Mauricio a pus një vajz tjetër. Bravo, po e pusi Mauricio një tjetër, unë mos t'ja fal. Po qa t'i bëj unë atje? Të arrash të lej. Kam leje të arra? Kush ma e pleje në? Unë. Ti? Okej, dhe me dhe Mauricio po më trastoj mua me një vajz tjetër, unë duhet t'arra. Me qa t'arra? Me shko! Bam! Bam! Okay. jemi pro dhunës në familje, si që duket. Mirë mja, më pëlqen ideja, jam dakord. Mja, bleve gjëra? Po. Je lumtur? Po. Bravo. Ikim tani? Aha. Hajde. Ha. Mja, çfarë the? Të hajm. Të hajt? Do shkojmë të hajm ndonjë gjë të mirë. Hajde. Erdi ushqimi. Kemi marrë 3 sanduiç për Mian, Erin edhe për mua. Mia. Mia akoma nuk e ka mbaruar sanduiçin. Do ikim tani? Je kënaqur për sot? O Mia. A çfarë do t'ju thua shoqeve ti, atyre shoqeve që nuk i ke shumë qef? Ik më zgjofani. Kështu do i thuash? Lediana ashtu. Okej, okay, pa ato që i do shumë... Lediana! Ik zduku! Pa ato që i do shumë, qëfar do ju thuash? A, bravo, do i bësh me zemër. O, Mia, qëfar bën ti kur unë dhe Mauricio puthemi? Unë ju ra. Pse në re? Se shumë keq. Nuk duhet puthen qiftet që kanë dashuri për njëri tjetër? Jo, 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 vetëm në dasëm. Mia, Miana, trego pak çfarë lodrash bleve, ti shikojmë fëmijët. Make-up-e? Aha. Edhe këtë me guzinjere. Me ushqime, është karrocë madhe. Po këtu çfarë ke tjetër, ta jo kutia? Këto janë dëgjones, kjo janë gërsheta. Gërsheta? Edhe një kukull. Ta shikojmë edhe kukullën tënde. Wow, një Barbie me biçikletë. Tani, kjo ishte një ditë me Mian, një ditë me fëmijët. Kemi bërë pyetje të ndryshme për bukuroshen tonë Mian që e kemi patur shumë aktive në kanal në këtë javë. Mia tani do t'iki në Vlorë, edhe do vazhdoj jetën atje, kopshtin edhe ka shumë gjëra të rëndësishme për të bërë. Ke punë për të bërë atje apo jo? Sa ç'a punësh do bësh? Do shkoj në kopësh. Bravo, do mësosh abetaren, matematikën, etj etj. Dakor jemi? Tani, para se të zbresim, do i themi njerëzve mirë pafshim? Mirë pafshim! Ju duam shumë të gjithëve? Ju duam shumë të gjithëve. Edhe shihemi në videon tjetër!